Ma ka dhënë një gjë të mirë. O, zoti më më, po s'pan besohet alo, ore ti. Ore, të shtëpisa mos jem gjumë, ore. Ha? What? No, I speak here people. Oh. Filloi të më zonë gjumë mirë të më bëmë masazh. Hera parë një teme që më bën masazh i femni, qifsha motrën pjell. Se në fakt ato tjerë i kanë pas shumë, a kupton, one night stand, pam pam pam. What? Hmm? What? What are nothing? I say me before not girl like this because not staying like you. I have just one night stand. What, in jail? No in jail, outside. I was gonna say. Po s'kam lënë burgun i qifsha rap. Me no just prison prison. Me I free after prison like this. You understand? What's your favourite fruit? Oh, mos më kap ashtu se më tërbohen. Because you're coming across a bit fruity Ta hang sometimes. shatë robin tam. Ha me? Ha mër çuna, mër çuna, qifsha motrën pjell. Rëp shtëpi e bën hizmet femnës e re. Nënë e motër mani e mirë femnës, se me rëp shtëpi pa femnës s'kena jetë. Këtë e ka beku zoti o shoku, rëp shtëpi. Gjani mu, gjani këtë karë, i qëtu që të buta se është me përvoj mjetë o shoku. Ose më ka fshon ata mu. O ti, rëp të shtëpisë mos pi më hapa thuj nënë e motër. Mos pi e më ashtu plak se du i fëmijën. Se kishte pija boni, sa se boni tha është herë, tha nasha don, s'don ti, o ki parasysh. Po, nëse kisha desh se kisha lënë mren. E që ka i rëp shtëpije. E kisha derdhi jashtë. Shtije, like it, like it, like it, like it, like it, like it. E kupton kjo këtë, rëp, sa kupton shqipe. Oh. Rëp vuni gjumë në në mutë, po më zu gjumi ma bëni halal rëp shtëpije. A kupton? Se të më fikër, të automati. Oh, shtije, lage, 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 lage. Oh, qa buzësh mirë. I like so much. I say it before. I say every time, every day. I like natural lips, natural this, everything natural. Like you. Ali si ka sytë rëp shtëpi, Ali se i shkëlqejnë blu. Ali si ka që ta rëp të modhëm, nga që a kupton në shpartallova fort dhe më duket nga ajo lodhja. Ha, ja të shtëpisë ali reflektu sytë flak. Hip më hip, hip se do të hypi në në modër. Ah, ba, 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 ba. Ha, ma, ku jenë thonë? Ah, you come? Huh? You see that no? No, I just put in the top. Ku jeni më ju, tiktokerat, ha? S'pi u shoh mo në modër, ka ik audienca këtë nga 2000 veta, 3000 veta, origjina me 2-300 veta, 2-300 veta. Keni vazhdu 900, motor 900. La plasikari. Po i kërë pjellë motra se kanë plasë shpyrti ty në njerëzve. Tu në gju por dhe ju jeti, hajde, bablok. Ku ju luani, do se. Oh, respekt o filani, nuk i lexoni komentet ju. E, pjell motë se fal dy nu bot njofshëm ju. Marr pjell dhe ropsha se keni pas qenë vite era zdral, era 13 qumsht, kas far, ju qifsha motrën pjell. Po dinja për njerëz që ty në respektoni do shoku, lexoj komentin tjetër aty. Lexoj komentin aty, respekte, thotë respekte. A kupton? Legena. A ne e keni morë fon që keni përfunu si pjell motë keni përfunu. Delni aty, bani në aktrim, në gja, ju bje për mirë, ju. Këto ju me ora, me gjana, u është na plasi kari, a pa ta dhunë orën 5000 euro. Qa të më desh? Pse ve ora të bë burrë? Ora shoku. Burr bash, t'jesh, a kupton njëri tamam, o migo, t'jesh njëri me kam tokë, i sinqert, i drejt, me pastërti të Zotit, t'jesh mirë njoft, jo mos mirë njoft, se qi motën. Hup, hup, iki policisë, iki policisë. Ha, më, ku jeni? Të todha, respekt, rujt Zoti. I dum gjithë të tovarët. Shqiptarët e Maqedonisë jeni Florina, ju se shani ju qif shanerin e familjes, ju që thuni jari, kari, palli. Ju shi motrat, ju rrej motrat në kar, ju fos motrave bibironin në gojë. Llap. Tjetër opsha. Po shani, çka keni? Kush po shan? Unë s'du me shajt më. Tash mos na detyroni mi u shkartu nerin e familjes. Ah. Hajde mo shpirt, mos më le vetëm se nënë e motër më duket se kur më duket se kur jam edhe herë në burg po mike ti. Hamër pidha rob, që që dëni me shajt për famë, kam për t'ju qi nerën e familjes, mër. O, rëp qima. Hine pjellë më ati, sha burri ati. E, pjellë rëp shu qif, sha rëp në pjellë. Dili me se një jashtë për jashtë, një siku jam unë. Tak, shoku, s'keni lek, s'ju jep kusht lek, në gifte. Hyni vidhni, bëni dy punë, tak, tak. Se kush të bëje shoku juj? Se kujto se kari jam unë të pres në TikTok, unë që kari. Unë të hyn në TikTok shoku, do rri me njerëzit, do bëj marketime, gjona, kupton gjona të bukura, gjona të mira, se do vije koha anglezëve, do futen anglezët tu, do nxjerrin pillin e bythën e shia modë, po pris. Do jetë momenti. Pa, natën, ditën, bëjmë një punë tjetër, ne, e kupton. Po qa thotë jo shoku? Kokën rrezik prapë, re? Pse që të rriun, bëra 12 vjet burg e tani mos rash në TikTok unë e të rriun pres nga TikToku, po i ik mër plaku. Po jo mër shoku, do të me vjedh o shoku, me rëp shtëpie, me mbone i gjo. Se ka shku Florini shtrenjt o plak, sa kishe shku 70.000 lek grami, ku di gjo, në ka pas shit me 18 euro në Francë. E më kërko Fabio. Thuj Fabio, s'hapi jo ato, hapi kërkesat, po më kërkoj Fabio. S'ka Fabio tu o plaku, mos tatni kokën e karit. Fabio nuk është fare në live. Ah. A sa më kanë gjujt tani mu? Mu më kanë gjujt 100 e ca euro. Faleminderit. Respekte, ju rrit Zoti, shumë faleminderit. Respekte edhe juve që keni komentu pozitivisht. Po që të bëjmë tani të di thënë ajo gjuni gjuni pse s'di me hap në loje. Po ik më shoku, qifsha loje mbyll. Më rëp shtëpi kur hap lojë unë duket si më qenë të ma fut mbyll. Ku është ai Fabi? E se Fabi nda fusim. Po nuk është më me rëp shtëpisë më del o plak. Nuk më dele. A nuk është. A të flet gjumë që kjo. Oh. Hajde bëjmë një selfie. Një selfie. Një selfie. Një selfie. Era qep gojës. You like this? Yeah, you smell like onions today. Era qep në modre, vuna më gjumë më plak. Po nuk është për Fabio më rëp shtëpie. Kush i ka sytë më të bukur? Shive. Po e ka qifra kozakun pjell. Kush i ka sytë më të bukur? E ka kjo me rëp shtëpie për kokë familjes. Po bëj be familjen. Kjo i ka sytë më të bukur. No, it's safe for this. You have good, it's so beautiful. Me and you. It's safe for you. Yes, I say. Oh, qaf mirë të dalë më jam kështu se me ti shmiqë. Oh, vdek shumë për të. A keni, a futën Big Brother i shi motrën? Ha? A futën Big Brother, ta kësha gojën. O shpirti im se. Ta kësha gojën. O shpirti im se. Now you think of onions and methane. It's problem stomach. We're going to the doctor and getting Stomach help is problem. I'm tomorrow. sorry, I'm broken stomach. What do you mean you're broken? Huh? Oh, don't, because I haven't got any windows with there'll be My freezing stomach outside. It's so cold outside. It's say you are friend before. Why you boom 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 like this? But me, I have problem stomach. Okay, well, we're gonna have to open some windows. Yeah, I go in doctor.